يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. Thot Allahu, nëse ju mua më dëgjoni, ua fal juve gjunahat, mëkatet. Nëse mua më respektoni, më pasoni dhe hecni mbrapa hapave të mia, Allahu ua fal juve mëkatet. Mëkatet, ua ju akhirkum ila ajalin musamma. Dhe çka? Dhe ua shtyn imrin deri në një ajal të në një afat të pacaktuar. Pra, Allahu Azza wa Jall ju premton besimtarve të cëtë në dëgjën dhe pasojnë pengamberet se Allahu u ashtin e gjelin, u ashtin imrin, u ashton imrin. Po Allahu Azza wa Jall, i cili ka përcaktu kur kina me vdek, aj me urtësin e vet, përcakton që edhe me shtiket e gjel. Për keqa shumë hadithe ka ardhë dhe ka thonë pengamberi sa sëllem, se vizita e farefisit shton imrin. Hadithet vërteta që tregon se vizita e farefisit shton imrin, që duaja e ndron kaderin, që pjesë e kaderit është edhe vdekja. Dhe lloj-lloj argumente shtjera të cilat tregojnë se Allahu Azza wa Jall, njerëzit të cilët janë të denshëm, të cilët janë fetar, të cilët besojnë në Allah, pasojnë rrugën e pejgamberëve tyre, Allahu Azza wa Jall me dëshirën e vet qka u ashtin e gjelin. Pasaj thot, inë e gjelë Allahi dha gjelë la ju akharu le u kuntum ta alamu. Sepse thot, kur të vjen e gjeli Allahot, nuk ka kush ashtin e gjelin e Zotit. Le u kuntum ta alamu, si kërse ju këtë ta kishi dit me bindje. Se kretë njerëzit e din që kanë me vdek, apo? Gjithë e din. Ama gjithë mundon që me angazhime të kota, me shty e gjelin. Mendoj se pse bëjnë një punë të caktume, kanë me tu më gjatë. Inë e gjelë Allahi, i dha gja e laju e akha, kështu thëtë Allah, sepse thëtë caktimi Allahot, vdekja që Allah e ka përcaktu, kur të vjen, s'ka mundësi me u shty. Kush ka mundësi me shty vdekje në vetë? Pasuria, nuk ka mundësi. Sikur se pasuria ta kishte shti vdekje, do të kishte jetu deri sot Karuni. Ja e ka pas pasuria kush? Sikur se mbretnia ta kishte shtu vdekjen, do të kishte jetu deri sot Faraoni. Ja e ka pas mbretëri të madhe ja kush? E sikur se sa të dush, sikur se dituria, mjekësia, do ta kishte shti vdekjen, do ta kishte shti e gjelin, mjek do të kishin qelin gjallë deri sot. Ama edhe ata po vdesin. Mjek i zemrës, ama i ndalet edhe ati zemra në ndetë. A ne ta shti e jetën e vetë. Ne ta bojë që zemra vetë punojë ma te përse sa Allah e ka caktu. Ska mundësi. Mjek i trunit, vjen momente ndalet trunit, s'puna. U kry, vdic. Hajde të sulm trun, ne ta ndalet. Ska mundësi, as kush dhe. Sa Allah Azza wa Jall, atë ditë që e ka përcaktu që njeri u të vjen vdekja, atë ditë vdes ajë. Ska mundësi, as pasuri, as mbretni, as shkencë, as dituri, me ndalë përcaktimin Allahot. Me i hik vdekjes, nuk ka mundësi. Pra i mira për i keqë ki me vdekë. Për zgjedhet mira. Vdes si i mirë. Sepse ska qare pa vdekë një ditë prej ditëve, por vdes si besimtar, si pasues, si pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Si pasues, si hakit dhe të vërtetës. Vdes faqebarës, bëmirës, mirënjohës dhe mirësive të Allahot, dhe takohu me shoqërinë më të mirë, me pejgamberët, shahidët, sinqertët e sa shoqërinë që e mirë që është kjo. Allah në mëson dhe në bëftë nga ata.